Rritja e fundit e normës bazë të interesit nga ana e Bankës së Shqipërisë ka nisur të transmetohet te yjellët e, e bonove të thesarit. Në ankandin e zhvilluar në fundjavë, bonot me afat maturimi 12 mujor u shitën me jeldin mesatar të ponderuar 3.21%. Në rritet e let nga ankandi 14 nëndorit ku registrua normën 3.31%. Bëhet fjalë për dy ankandet e para të zhvilluara pas rritjes e normës bazë të interesit në vlerën rekord prej 3.25%. Deri para tyre, jeldi i bonove 12 mujore, kishtë nbetur që prej muajve të verës në vlera mjaftë të ulta, fare pranë normës bazë të interesit të bankës e Shqipërisë prej 3%. E veçanta e në kandit të fundit, i zhvilluar në fundjavë pak dit për para datës së planifikuar në kalendarin e emetimeve, për shkak të festave, ishte dhe pjesmarja shumë e ullet e investitorve. Për gjatë gjithë vitit, shumët e vëna në dispozicion nga investitorët, që ofshin këta individ apo subjekte kanë qenë mjath më të larta se shumat e emetuara nga qeveria. Ndërko që në ankandin e fundit, shuma e vënë në dispozicion nga investitorët ishte rreth 1 miliard lek apo afërsisht 10 milion euro më e ullët. Ministria e Financave shpalli shumën prej 9 miliard lekësh. Ndërko që totali i vënë në dispozicion nga investitorët, rezultoj jo më shumë se 7.98 miliard lekë. Fenomeni i frenimi të investitorëve të interesuar për të blerë bonu thesari u vërrejt vitin e shkuar. Shumë prej bankave i ndejtën larg letrave me vlerë të qeveris, në pritje të jildeve më fitim prurës, pasi banka Shqipëris parë le mëroj një seri rritisht të normës bazë në inderesit, gjë që u materializua me afrimin e fundit të vitit 2022. Hildet e bonove 12 mujore shënuan vlera rekord në atë periud, deri 5.8%. Një gjë e tilu parlemrua nga Banka e Shqipërisë edhe në filim të nëntorit në momentin që shpalli vendimarjen për rritin e normës bazë të interesit në 3.25%. Banka latë kuptojë se mund të ketë muajt e arshëm rritje të tjera të normës bazë të interesit. Kjo dhe thotë se në pritjet e interesave më të larta, disa prej investitorve mund të vijen përsërin në pritje të këthimeve më të larta për të investuar në letra me vlerë të qeveris.